Të njihesh me orën e të numrosh akrepat e orës bëhet në mush të vogël e disa fëmijë ende kanë problem të kuptojnë teknikën e saj. Po për Ramadan Isakun, kjo nuk ka vlejtur. Ajo një me orat e u ritmetohet që nga mushat 13 vjeçare. Ramadani është një urtar i cili u shpëngul në mush të vogël në komunën e Ferizajt. Ai për televizion Liria na tregoi për fëmirin e tij dhe punën 13 vjeçare si urtar. E dëshirën e tij për të shkolluar, por në pamundësi të kohës e mentalitetit ëndra e tij s'u realizua asnjëherë. Këtë punë mirëm që 60 vjetë. Ka marë si fëmi këtu, 13 qare, edhe kom njësë. Kom posë një londër o konë orëtar, edhe kom kry shkollën këtu edhe zanatit, tani kom vazhdo punën ti. Me tregu realitetin, unë e kom dash me kry shkollën, fakultetin, pa edukata prindve o konë atë kohë, që s'ka thonë prindi, kime shku të Londri me mësu zënatin, edhe s'ka mujtë më këndushtu ku në gjohë, edhe qështu e kom vazhdu. Thok, jam pajtu se kom pas që me kry fakultetin, me shku ma, si ka shku shkolla mirë, s'kret me shkelqushem kom kalu, edhe këtu shkollë teknike dhe sene, veç puna tani, si kom njës me punu sene, ka i zemër, kjo puna, kjo zënati sene, edhe kom punu, si kur për vete, adi, që ta kom pas sukses që 60 vjetë, se dija kom pas probleme në i mështeri. Mirë kom punu, edhe njërzen knaq, e kom një djarë, edhe e po punon, ama se kom lënë pa e kry shkollën, e ka kry fakultetin mjekësie, se ka kry asi, punon shtëpi shëndetit, edhe kur pas ka vakt, edhe këtu punon i ka pak për një marë. Për Ramadanin, puna ortarit tani është ndryshe. Mekanizmi ka ndryshuar, klientët nuk janë të shumë si përpara, por për të, këtë punë e bën me aşdashuri dhe nuk mund ta lë. Ai tregoi se nga puna ortarit krijoi gjithë pasurinë e tij e tani edhe në këtë moshë nuk mund ta kaloj një ditë ndryshe përveç në lokalin e tij ku është rritur. Dëgjoni, përpara ka pas ora mekanike, ka pas shumë punë, ka pas janë prish shemëll fedjeri, lomzori, sene, me andru pjesë, me leo, me pasru, me asi. A tash është ndryshë, tash nuk ka shumë rallë ka ora mekanike, elektronik. Janë ndron një bateri, janë rëgullon një shka pak, sene, në rrim, po ka përcem. Alhamdulillah, mirë. Ma rallë. Tash se vekë koronës edhe nuk dalin, asin. Pa, miro. Miro kanë përpara ka pas asi, në kur kam marrë këtu, s'kom pas, kom banu me një dhomë, me qira, elhamdulillah, me punën, me sene, me kursime, kom bo shpijen, kjo lokalin e kom bo, jem jashtë edhe shtëpijen e kom këtu, tanat mira, zbon ma në kunjeri. Tash une, punë s'ka, ama, sa më lenë zoti, sa kom shëndet, do menet këtu, se më mbil të shtëpia, s'ka boja këtu, edhe punë e ka pak, edhe mbjen në isho ka pak, kështë jo ki arë, pitëm kafe, bo në mua betim pak, vjen dikur sene, kalon kua, gjamin e kam nga që të jam haji, fali namazë që të kretë, edhe miro, sa më lenë zoti, 73 vjeti kam. Për Ramadanin të shpërngulesh një qytet të tillë nga një fshat i largët, ka qenë vështirë të ambientohet me mentalitetin e njerëzit. Ai kujton me dashuri ditët e para kur kishte filluar të merrej me këtë zanat. Unë vendlindje e kam atje për të prizrenin Dragar, se dija kini dëgjuar në kurë. Pe Dragashit jam, edhe se jam konë fëmis kom dalë në për qytetën e pasi, kër kom marrë këtu pak, o konë për fillim pak ndryshe, se nëse jam adaptu, pas jam asi. Atje kena posë edukat ndryshe, me respektu pleqë, me respektu kretë, kush të urnon diçka me akry në e punën, s'ke thunë janë, asi, a këtu kretë ndryshe, do konë tani, u adaptova. Pa, mas pari, kom bo regullime me pasru me së në mendreshe, si në i rrimë në diçka sene, mas ande në kadal, a i Londri, a lajsh për blef, ka posë sabur, ka posë, se kjo ku puna është precize shumë, tani më kam su, kadal, tani më vëllëti se janë e puna, mirë, ka shku. Ramadan Isaku ka 73 vite, a jeton në qytetin e Ferizajt, ku për televizion Liria tregoi se ëndra e tij kishte qenë të bëhej mësues, por që asnjëherë nuk mundi të shkollohej.